Ju përshëndesim dhe njëherë të gjithëve të nderuar shikues nga këndi i kuzhinës, i themi mirëmëngjes zonjës Vjollca dhe një tjetër zonjë që na ka ardhur sot në kuzhinën e Vilës 24 për të na bërë drekën dhe jo një drekë do si do, po një drekë të shëndetshme siç di të bëj vetëm një njeri që kujdeset shumë për trupin dhe sidomos për lëkurën. Kemi sot dermatologen Brunilda Bardhi. Mirëseerdhe, dashur. Faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit. Faleminderit që je këtu sot. Voçi, si je ti një herë se Dori se këm të ftuarin për pare. Shumë mirë, po me qëfar do flasi Brunilda, sigurisht që nuk ndihem shumë mirë, se nuk kam respektuar gjithë jetën. Mirë, do flasim hap pas hapi për respektin që kemi ne ndaj vetes, ndaj të ushqyerit, ndaj lëkurës, do marim këshillat mira, po për pare se të nisim të flasim për këtë pjesë, dua t'ju tregoj një tjetër detaj që ka ndodhur jashtë transmetimit, që njerëzit i din gjëra që ndodhin. Këtu ishte një rrëmuje madhe, për shembull, sepse Brunilda ka ardhur për, me idenë që të gatuaj sa më shumë receta, që t'japi sa më shumë sugjerime ambisave që na ndjekin, kështu që këtu ishte plot me perime, me peshk, me nuk e di ç'të them. Megjithatë, i marrim me radhë. Ke emocione një? Jo. Ke gatuar ndonjëherë në televizion? Në televizion jo, por në shtëpi gatuaj gjithmonë. Çdo ditë. Patjetër. Të gjitha vaktet i bën vetë. Nuk mund të them gjitha vaktet se kam dhe ndim bashortin që gatuan, madje edhe djalin që na asiston dhe na ndihmon 8 vjeç, po ai është një gjykatës shumë i mirë i ushqimit, pasi është mësuar që në vogël kemi mësuar me ushqime të shëndetshme. Dhe kur janë të shijshme edhe kur shkojmë për shembull fundjavave që dalim dhe provon ushqime, thotë ky është i mirë ose ky s'është i mirë, më është i shijshëm apo jo. Po pse Bruna ka gatuar më mirë se babi ka bërë më mirë? Po, patjetër, patjetër. Pse Bruna djali jot nuk ha patatet skuqura si gjithë 8 vjeçarët e tjerë? Ha, jo nuk mund të them se nuk ha, po përpiqem që t'ja kontrolloj ushqimin në mënyrë të tillë që ta ketë edhe peshën e balancuar dhe të ketë ushqim, të haj ushqim të shëndetshëm. Mirë, do na tregosh si kujdesesh ti për djalin tënd në mënyrë që të mësojnë të gjitha ambisat e reja që janë bërë nëna, por edhe gjyshet, për shembull, voçi do të dëgjoj me kujdes sot se çfarë duhet t'i jap për të ngrënë Davidit në mënyrë që kur të rriten të veçlitan, ta kenë lëkurën, të shkëlqejë lëkurat, të shkëlqejë jo si ne, që përdorim kremra e gjëra për të mbuluar defektet. Mirë, normal, edhe kështu nga natyra. Si rjedhoje nevojës, janë dhe kremra dhe kremi pudrës, por që... Por i parim të më vonë që më po, s'ke një rjedhoje. Dhe për të ruaj të ruaj. Si thonë, shikohet që në vezë, që në embrion, kështu që shumë e rëndësishme duke filluar mënyra të ushqyerit të shëndetshëm që kur je fëmijë, që kur je në embrion, në barkun e nënës, duke ngrënë nëna shëndetshëm që i çon ato vitaminat, mineralet që ka nevojë dhe gradualisht duke vazhduar të njëjti stil pak a shumë. Sa gjëra do mëson kemi sot? Mirë, na thuaj pak, Brunilda, cila është receta e parë që do gatuash edhe ti marrim me radhë pastaj. Atëherë un kam zgjedhur sot, meqense është dhe stina e verës, edhe përpiqemi ta ham pak më, si të thuash, më me pak kalori, ta ham më shëndetshëm, që edhe trupi jon ta absorboj më mirë. Fileto peshku me zarzavate, me të shoqëruara këto me bishtaj. Ky është peshk me lutë, po mund të shoqërohet edhe me troft, mund të bëhet me salmon, domethënë me fileto të tyre të shoqëruara me zarzavate. Ne kemi zgjedhur këtë lloj menuje, se menut janë të ndryshme, me asparagus, me brokoli, bishtaja, domate, to gjithmonë të shoqëruara me limon dhe pak ullinj. Qepa domethënë nuk është për peshk. Jo, qepa është kemi menduar për një recetë tjetër, po atë do ja u shpjegojmë pak më vonë. Mirë, ne nisim nga puna me njerëz. Çfarë duhet të bëjmë të parë për të përgatitur? Do skuqim pak shumë lehtëshëm peshkun dhe do vazhdojmë. Soba e dashur. E kemi ndezur, jo se kemi tre tigan dhe një tavë, nuk e di qa do bëj Bruna sot këtu, me gjitha të, unë thjesht porri për shiko. Ja ta ndezim. Ndezim sobën dhe nisim me njerë për gatitjen e recetës së parë për drekën e sot. Me do amë mirë sot, do ushqemi mirë, me gjërat të mira dhe të shëndetshme këtu në Vila 24. Uroj që edhe ju të ndishni hapa sapi këto sugjerime që të bëni dhe ju një drekë të mirë sot, pse jo. Dhe si do mos tani pranë fundjavës, kur ambisat përpishen që në fundjavë të paktën një herë ose dy herë në javë të ven peshkun në tryes, që mos kënë gjithmonë produktet e mishit. Apo jo, Voçi? Po, po. Ne kemi thënë që sa më shumë peshk, ose fileto pule, po, jo është një ushqim i shëndetshëm, kështu na rekomandojnë dietologët e në fakt, kjo, më falë që ndërprej, kjo lloj gatimi është bashkëpunim me një dietologe, me një mjeke dhe kuzhinjere shumë e famshme në Amerikë, prandaj dhe zgjodha dhe hyn tek 150 recetat që të shëndeshme dhe për ata që duan pak a shumë të mbajnë dietë. 150 recetat në botë? Jo, 150 recetat që kanë nxjerrë libër nga dietologu dhe mjekja për të marrë ushqim të shëndetshëm dhe sa më pak kalori, në mënyrë tillë që edhe trupi të absorbojë, por dhe të
marrësh gjithë vlerat ushqimore të ushqimeve. Mirë, tani çfarë po presim ne që të bëhet do... Po, pak vaj, sa të ngrohet pak. Po, po, me vaj ulliri do gatuhen të gjitha. Vaj ulliri shumë të mirë këtu. Bruna, kemi altis. Ase diskutoj. Gjitha produktet i kemi të mira, të freskëta. Peshkun do ta marinosh më në gjë apo do ta lysh? Jo, nuk më është siç është. Po. Mirë, këtu puna fillon nga skuqja. Po. Pastaj. Pa kri. Po. Mos duhet që të bëjmë gati edhe perimet? Jo, mendova se ishte. Perimet do i skuqim në tiganin tjetër, nëse mund ndezim dhe. Domethënë do i skuqim gjitha gjërat. Pak, shumë pak. Por sa unë mendoja që vetëm do zihenim. Jo, shumë pak do. Vetëm sa ta kalosh kështu që luhet çik me vaj, ëh? Po, vetëm pak sa kaloj dhe pastaj do vendose në tavë dhe do futet në furrë, ndërkohë që po, patjetër, faleminderit. Faleminderit. Vau, ti çfarë desh shifole? Pse pyete? Jo, ne nuk i themi ndihmës asnjëherë. Jo, pse ti themi? Nëse të ofrohet ndihma. Jo, jo, s'është puna për ndihmë, po për këtë vlerë kanë fjalët që do thot Bruna tani, që do dëgjojnë ambisat, sa veprat. Pastaj bashkëpunimi është gjithmonë i mirë, nuk. Bruna, na thuaj pak gjatë sinës së verës. A çfarë duhet të bëjmë ose çfarë regjimi duhet të ndjekim në mënyrë që lëkura jonë të mos dëmtohet, sepse ndodh që gjatë verës ne e dëmtojmë më shumë ti lëkurën për shkak të rrezeve të dëmshme të diellit. A ka të bëjë ushqimi apo thjesht duhet kujdesemi përmes kremrave? Patjetër, ne kur themi që duhet mbrojtur lëkura me kremra dhe gjithmonë theksojmë që përveç se pamjes së jashtme apo ndihmës që japim nga jashtë lëkurës, ne duhet të kemi një dietë të shëndetshme, një ushqim të shëndetshëm, pasi kryesisht nga perimet, nga zarzavatet, ne marrim vitaminat, mineralet, të cilat gjenden vetëm tek ato. Kështu që është shumë e rëndësishme që ti marrin dhe sidomos të gjitha çka janë zarzavatet, frutat e spinës, po? Është mirë që të përdoren në sim pasi kanë të gjitha ato vlerat ushqimore që na ndihmojnë për organizmin tonë. Dhe natyrisht kjo shfaqet edhe në pamjen e lëkurës tonë. Këtë e kanë dhe lëkurë vetë të gjitha ambisat shqiptare që sa po dalin perimet e pare të stinës, shkojnë me njerë për t'i marrë në tregë dhe për t'i gatuar për familjarët e tyre. Dhe mirë është për shumë se, sidomos dhe jo vetëm femrat edhe meshkujt në mëngjes për shumë kur ngrihen, mund të bëjnë një smoothie kombinim për shumë të selinos me spinaqin, me pak kos, duke edhur fara linja apo chia seed që ta pinë në mëngjes si një gotë apo me manafera, lule shtrydhe, duke përdoru lëngjet në blender është shumë e shpejtë, unë për shumë e bëjë gjdo mëngjes, vetë 5 minuta i vë në blender dhe në mëngjes para se të dalë për në punë, pi një gotë lëng dhe ndërkohë ke vitaminat aty dhe antioksidante që ndihmon për të larguar edhe nga toksinat nga organizmi. Pasi organizmi jon prodhon edhe këto lloj toksina, të cilat ne duhet ta pastrojmë dhe kjo reflektohet edhe te lëkura jonë. Dhe teksa ne bisedonin për lëkurën, Volçi e kaloi. E kalova një çik peshku. Po, faleminderit. Tani do skuqim para bishtajet, do hedhim, ndërkohë do ndajmë pak dhe brokolin. Mirë, teksa Bruna, bon gati perimet për t'i kaluar dhe ato në tigan, ne do të bëjmë një shkëputje shumë të shkurtër publicitare, do të kthehemi shpejt për t'ju treguar pjesën tjetër të recetës, ne mos u largoni. Jemi kthyer edhe një herë në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, pas pak sekondave publicitet, por gjatë kësaj kohe Boçi dhe Bruna, dermatologja jonë që ka ardhur të gatuaj sot në Villa 24, kanë nisur skuqjen e perimeve. Mund shumë se sa skuqen, kalimi në vaj. Në vaj, tan, po. Shumë lehtëshëm, sepse nuk i duam të skuqura, duhet që të na ruajë. Po, pa prera fare, do me thonë, po, ato, si që ishin parat, bizele, që ishin? Bishtaje. Bishtaje, po, i preu parat, duma. Të gjitha janë jeshile. Po. Bishtaje, që di, përse duhet të jenë të gjitha jeshile? Dhe më zvendosë në karot. Shush, shush loj recetës. Pasi ne kemi asparag, kemi brokolin, kemi dhe bishtajet, jo në një temperaturë shumë të lartë besoj, që këto vetëm duhet të tkuren, ha? Shumë pak, edhe ndërkohë, pastaj i hedhim dhe limon. O, teorikisht unë i ditë gjitha, po marifeti është të kush i bën. Jo, kjo është dieta që ne kemi zgjedhur sot. Dhe ajo që duhet t'i them ambisave, është që nuk duhet t'i grinë këto. Ska dieta pak kripa? Edhe pak kripa. Po? Ama, në dietë, pa tjetër duhet t'jetë vaj ullirit, ha? Po, pa tjetër. Dhe ne me vaj në ullirit altis, ha? Themi dhe ja u rekomandojmë të gjithëve. Edhe kripëm nuk është se e rekomandojmë shumë. Jo, pak. Ky limoni të duhet më, Bruna? Mëhet më. Jo, më duhet sepse ky do futet këtu, ja hetim okay. Dhe peshku. Bruna, po i shtrydhe dhe limon. Po. Peshkut, filetove të peshkut. Dhe ndërkohë, limoni që ne kemi shtrydhur, ndajet në katërsh.
dhe vendoset brënda në tavë. Aje vendosim. Shiko, kur gatuan këshu në mënyrë dietike, edhe vërtet s'ke nevojë për përparsën, mjafton të vendosësh që kapaku, temperatura këtu e ulët, këto rrudhen të kuren vetë, limoni e gjitha dhe... Dhe pastaj domatet si që jam, një vendosim në degë. Kështu me gjithë degë? Me gjithë degë vendosim, po. Në fakt, me gjithë degë, për arsye se dega e ndimon i jep edhe aromën. Seriozisht e keni? Po, ku do i vendosim? Që t'jen darë më dhe nuk... Po, vendosen sipër. Nuk ka problem, po. Sa mirë, sa kollaj qenka. Po, pra shumë kollaj. Po, son, sa të rojmë, do mësojmë. Sa ti rime, sa ti mësojmë. Mos harosh t'i lash. Jo, të duhet të tani. Të ndihmoj? Ja, ja, e kam e vendosa, s'do të bëj pisa. Ti vendos në tavë? Po, në tavë. Ja, më si vendosa në tavë, në mënyrën tënde. Po. Si që dëshiron vetë dhe si që i bën në shtëpi. Po. Ja. Do t'i kalëm furt të pasaj? Po, këto do vendose në furt, ndërkoj që fura është nxehur. Brunat kam bimu shumë. Shumë falem derit. Po, që të pam, të pam. E, po. Bruna, vëllë që më falin, në sa gradë duhet të ndezim furën? Fura në 400 gradë. Jo, në 400 se kemi. Nuk e kemi dhe në 400 gradë. Amerikanët kanë në 400, ne kemi 250. Oke, në maksimum atëre. Deri në fare, qojnë, sa të keni. Në fund, në maksimum. Edhe përsa ko i lem këto që të pishën furën? Rreth 20 minuta. Aqë, në temperaturë të lartë. Sigurisht shumë shëndetshme është. Po duhet jetë edhe shumë e shishme. Êshtë pa tjetër, ju do të aprovoni. E ke gatuar në njërë vëllë që të faqë që të pëjë gjithmonë, po të jeshtë për kuriositet. Pa tjetër peshku në gatuaj... Jo, jo, në këtë formë, se peshku ka 1 milion mënyra për gjithë në gatuaj. Me perime, po jo vetë me ishi lëgje, për shumë dhe unë i vendosë dhe... Ja, tani, të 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 labik shto. Në stinën e verës, dhe e shëndeshme dhe e letë, dhe ishi lëgje t'i gjem Unë mendoha se mos ka të bëjë shumë me elementet, ose me pjesën përbërset të sesilës prej këtyre që janë brokoli, për vitaminat dhe kriprat mineralit, ndoshta po të vendosnim ngjyrat të tjera, se unë për shumë të preferoj me ngjyra, unë. A se diskutoj, po kjo loj menuje është vetëm me jeshiloqe, dhe ndërko vendosim dhe domatët, mos harojmë domatët, ja kështu me gjithë dhe, i bëjmë natyrisht dhe ana estetike, bukuria, do li dhe simpatike, dhe vendosim si në ranje domatët, Shumë bukur, ta vendosim në qëndër? Një sekundë, se kemi për të vënë dhe u lindë. Dhe u lindë këtu, a? Prit, jetë, të ndimoju, mos u vritë fare. Vetëm se për pare se ta qëmë në furë, voqë, ta vendosim në qëndër që ta shojnë dhe ambisat për mes kameras, se si nga dolje. Regu? Pa. Ja. Mos kemi këshu bishta për tepër. E bërë piktur. Doli dhe bukë, natyrisht. E pra, ja, erdhëm ati ku të shërojam. Ndërnja filon nga syri, nga e para, ngope syri i pari dhe pasta i shkon të stomaku. Unë zakonisht preferoj 4 ngjyra, një tavë me peshk. Dhe këtu janë, është e kuqja, është peshku, është jeshilja, është dhe verda. Në regull jemi. Me pytjen që bëra unë, në mora përgjigjen. Si janë, këto ngjyrat i numuroj recetës. Mirë, ta kalon në furur me që u loda. Pastaj, ne këtë loj menuje dhe të shoqëroj me salat, salat me rukola, kemi finokjo, kemi avokadon, kemi dhe qitron, që do vendosim. E atërët që të një salatën, Bruna. Duhet një enë të lutën. E patën soj përgatitin e peshku, shpite shpejt ishte. Drasën edhe enë ku do të vendosim. Po, edhe enë të asilun. E do një jetë përbashkët, e? Po, në jetë përbashkët, dhe pasaj se cili, po dobim salatën, atër me rukola, me finokjo. Do falësh vetëm një sekundë. Jo, edhe kjo në duhet dhe bukë, po. Edhe ti vendosim këtu, që ti shohin edhe të reshikuaset. Atëhere, me rukola, me finokjo, qitro, avokado, dhe salsa që edhim si për pasaj është mustar, pak mjallë, edhe një thel pudur i shtypur dhe i vendoset si për dhe vaju liri, dhe pak uthull. Nga ta shikojmë njerë. Në serë. Forza, Bruna. Oke, kështë. Rukola si qësht, nuk është se... Rukola këshu si qësht, do vendose. Edhe të në gjithë bishta? Po, këshu si qësht. Sepse edhe ato kanë
ato vlerat e vetë. Pak të në qënë ka kolaj, s'pas ka shumë po. Po, janë dieta shumë të shpejt, është shpejta. Ushimi shpejt, edhe kur s'ke ko, për 20 minuta e ke mbaruar komplet. Presim finokjen. Sashtë se dhe vendose dhe finokun ashtu. Ani po pa të fushit të hasht i mollë. Prit më në ashtu, një minut. Pa të fushit të hasht. Ta shprajnë një qikë shumë? Po, të shprajnë është, po. Të shprajnë është, po, të shprajnë qikë më mirë. Për gjitha ata që sa puna janë bashkuar, kemi bërë peshkun për sot. Ne, putëm dhe në furë dhe tani përbëjmë salatën shoqëruse. Në ndërkohë dhe avokado. Po. Heqim lëkurën. Dhe e presim përse gjati. Ti vete ke bërë drekën për sot në shvi? Po, se ka ardhur shëngjerët këtu. Po, kur e bërë në brëmë? E kam që të brëmë. E hedhim këtu me turina. E qëfar ke gatuar, Bruna? Atëherë, turli me zarzavate për sot. Si e bërë turli? E kalon në skuqe pasaj në furë apo direkt në furë? Jo, ato i fus direkt në furë. Pra, avokado nuk po e presim në kupik, por në ripat të gjatë. Në ripat të gjatë. Kujdes, dorën. Rëshket, oke, e hoqa. Ja dola. Më përnu edhe me një lukë, më të këshim zirë. Më kolaj, se ishte e pjekur. Ja disë, besarë. Se shumë e butë. Bruna. Po. Nuk ka shumë gjithë me salatën, kjo që do të pyes, po, duha të di, sa ko për para se të ekspozohemi në diell në verë, sepse është dileme e madhe kjo, duha që të vendosim kremin mbrojtës. Atëherë, ne gjithmonë theksojmë kremin mbrojtës, faleminderit, duhet vendosur të paktën 20 minuta deri 30 minuta para se të ekspozohemi në diell në mënyrë të tillë që të krijoj filtrin mbrojtës, pra të krijoj atë filtrin që kur dalim në diell, lëkurat jetë mbrojtur. Nëse ne nuk e kemi vendosur, atëherë ti je i sigurt që ajo pjesë kohë që duhet që përbërësit e kremrit të veprojnë në lëkurën tonë, ajo periudhë kohë ne do na zër ai lloj ai diell, ndërkohë mund ta shkaktoj djegje, po, 20 minuta. E njëjta kohë duhet edhe për të veshlit? Patjetër, edhe për të veshlit, po përbërësit e kremit për të veshlit janë ndryshe nga pra, të rritërët, pasi lëkura e tyre është më sensitive dhe natyrisht nuk kanë konservant brënda, nuk kanë përbërës të cilët e irritojnë lëkurën. Kjo procedurë duhet bërë deri në fund të verës, pra edhe pasi lëkura ka marrë nxirjen, edhe pasi është rraur me diellin dhe ka ndryshuar ngjyrë, duhet bërë deri në ditën e fundit që ne shkojmë në plazh. Atë ne themi për të patur një lëkurë të shëndetshme, sidomos sepse shumica, le ta themi tani, e mbrojnë lëkurën ditët e para dhe pasi e shikojnë që lëkura është nxirr edhe janë i kanë ndryshuar dhe ngjyra e lëkurës, nuk kujdesen më shumë. Duhet kujdesemi deri ditën e fundit. Deri ditën e fundit zakonisht thonë persona të cilët nuk e përdorin, po persona të cilët e din apo janë shumë të vëmendshëm dhe të kujdesshëm, kremin e diellit e përdorin, kremin e diellit e përdorin gjatë gjithë vitit, nuk e përdorin vetëm gjatë periudhës së verës, po dhe sepse e para kremi i diellit të mbron edhe nga plakja e parakoshme, por të mbron edhe nga njollat kafe që normalisht që fillojnë në pranverë. Që në pranverë, kështu që kur dalim në fillon stina e pranverës, ne gjithmonë teksojmë vendosni krem dielli me filtr më të madh në mënyrë të tillë që lëkura juaj të bëhet gati dhe të përgatitet për në verë dhe gjatë stinës së verës ne ulim përqindjen e filtrit, mund ta fillojmë me SPF 50 dhe pastaj zbresin SPF 20. Me SPF 50. Sun protection factor, faktor në filtr mbrojtës ndaj diellit. Mund mos e kuptojnë të tërë në anglisht, jo, shohin numrin aty. Ku lexon 50, ku lexon 40, pastaj mund ta ulni pak dozën me 20 që mund të mbrojeni. Dhe orët e forta, natyrisht mirë është mos ekspozohesh sepse ai është diell më i rrezikshëm. Jo vetëm për bukurinë që themi ne për lëkurën, por edhe nga ora 10 deri në 4, por ora 12:00 me 12:02 është edhe më i rrezikshmi. Pikë në ato orare që ne rrim. Po, që të gjithë, po të shikosh plazhet plot, pasi janë të rrezikshëm për kancerin e lëkurës. E kuptuam. Atëherë, edhe qitro. Falë, edhe qitro rjetë në fetë. Në fetë të mëdhaja, të mëdhaja, po. Shumë, shumë mirë. Pra,
Pra, kemi hedhur të paprera, rukola, rukola më falmi? Po, rukolat. Po, pastaj, të prera në copëza të mëdha avokadon, selinon dhe qitron. Dhe qitron. Ka që pa? Dhe pastaj do hedhim salcën. Do hedhim sipër që është kombinimi mustardës me një lugë mjalt edhe pak hudër e shtypur, pak lëng hudër e shtypur. Gjitha këto përzihen dhe pak krip. Kemi bërë gati e pak. Kemi dhe pak. Po, dhe vajulliri. Po. Edhe usull, edhe usull. Do i përzihesh me një tjetër? Jo, vetëm do i hedhim sipër. Këto po, po, nëse një të vogël, një kështu të vogël që ti përzihesh me një tas të vogël. Un pak dhe estetik është. Dhe natyrisht është shumë e shishme dhe e shëndetshme. Ti ke provuar besoj gjitha këto që po bën. Ti ke bërë në shtëpi pak a shumë. Çfarë vlerësimi ke marr nga dy djemtë të shtëpisë tënde? Po, vlerësim maksimumi nota 10. Ashtu ë. Mos kanë bërë më hatër më. Po, si 10, edhe mundet. Pastaj kur ta provoni ju do më thoni pastaj notën të vërtetë. Të vërtetën, themi atë jemi transparente. Pa më mbajtur në hatë. Jemi transparente këtu, s'ka. Për atë fakt, mendoj që boll janë dy. Po, kaq, kaq. Kaq jo. Pak krip. Pra kemi shtypur në një tas të vogël, një lugë, një lugë mustard, një lugë gjelle, mustard. Kemi shtuar një lugë gjelle dhe një lugë gjelle mjalt. Një lugë gjelle mustard? Po. Mos është shumë. Jo. Okej. Sepse duhet bëhet pak e lëngshme që a hedhim komplet sallatës. Po vaj. Edhe vajulliri, pa tjetër. Edhe uthull. Edhe uthull? Po, pa tjetër. Një sekund. Do hedhim njërë mustardën. Me që e do me lugë. Një lugë gjerë. Do që uthull është kjo? Po, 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 falenderit. Falenderit. Këtu isha. Edhe një lugë. Po, kërkoja pak uthullën. Uthull të bardë besoj, po, kemi dhe kuqe si jo, duash. Jo, uthull e bardë duhet, jo. Po. Da një pak uthull. Dhe një tel, ma që këtë e vejzve. Po. Ups. Re që kësi shumë. Kiqe, që mëse dhe dhe. Jo, ta dhe dhe. Dhe. Je vaj në një dhe. Veç që duje e bardë, Bruna? Nuk e bërë plash fare si djetë? Apo jem brojtur shumë? Unë mbrojmë, fakt, nuk dalë në bjellin e forë, për duke qënë se jam lëkur barë dhe personat që kanë lëkur të barë digjen shumë shpejt, është mirë që të ekspozojnë gradualisht në njërë të tilë që më posë pësojnë djegje. Ti respektojnë të orare? I respektojnë, po pa tjetër. I detyronë dhe familjarët ti respektojnë? Jam dërgjeksuar, përsa. Përpishem që ti... Ta dëgjojnë që kemi qitë vajrë? Po, pa tjetër që ma dëgjojnë. Ju dietologët, s'keni frikë në vajrat? Jo, vajullirit është të shyshëm. A që më tepër vajrat? Si i thona, gjela me krip, kripa me karare, dhe dojë gjë mos e te projmë, e se dojë, duhet pa tjetër, pa tjetër. Një lukë gjela vajrë duhet, një lukë kafeje. Ja, i të razojnë. Një lukë kripë, se në shumë pak. Dhe pas taj i salatës gjithë se cili jetë kripë si pas dëshirës, që mos e te projmë. Edhe në emision kemi thënë që aty ku përdori mustardën për salcat të ndryshme, si do mos për një salatë të tjilë, hedhim një majluke ose një lukë kafeje mjaltë. Po. Se neutralizon atë shije në saj. Ja, në regullet e? Po, falem deri. Ta vendosim që që ta shumë. Dhe edhe shvetë. Dhe të përgatitën ato që i quajmë ne dressing. Dressing. Pra kemi bashkuar hudër, salcën, mustard, mjalt dhe vajulliri dhe krip. Po. Edhe ja ku doli. Dhe na doli dhe e bukur dhe kjo. Mirë. Mirë është kur është kombinimi dhe i shijes dhe i bukurisë, se e rapëshin dhe e bukra. Ne kemi përgatitur, ose më mirë të themi Bruna me zonjën Vjollca, kam përgatitur dy recetat e para, peshkun që është jo, zonjën Vjollca së përgatit ja dhe ka përgatit jo, Bruna. Mirë, kjo ishte një recete sugjeruar, po me ndikmën e Vjollcës pa tjetër. U përgatit dhe salata, dhe do të shkojmë në një hapësirë publicitare, do të kthehemi sërish në studio për të përgatitur një tjetër recetë apo jo. Po. Kështu që ka publicitet, mos u largoni, se nuk kam mbaruar. Dreka, do vazhdojmë akoma më përsa. Jemi kthyer në transmetim të drejtë për drejtë, po vazhdojmë këtu përgatitjen për dy recetat e tjera, sepse kur fton një dietologe në kuzhinë, e cila është shumë apasionuar ndaj të ushqyerit, më falni, një dermatologe, po, ndaj të ushqyerit të shëndetshëm dhe ndaj kujdesjes për veten, dëshira është që t'japim sa më shumë sugjerime. Tani, pse duhet ne që të shkojmë për të shijuar frutat e detit, në këtë rast kalamarët, pse duhet të shkojmë në restorant, kur mund t'i bëjmë vetë në shtëpi? Po. Ndaj,
Bruna ka vendosur që të përgatis përveç dy recetave të para, pra peshkut që kemi kaluar në furë, edhe salatës, do përgatis dhe kalamari dhe pasaj kjo qa është vokë? Ajo është ëmbëlsirë, po, me banane, është shumë e thjeshtë që mund ta bëj çdo anvis në shtëpi, dhe natyrisht është dhe shumë e ushqyeshme, sepse ne dimë dhe vlerat e bananes, është me kanel, me sheqer kane, me limon, do e shpjegojmë edhe më vonë. Dorsa kjo është një antipas me kalamar, merret 1 kg kalamar, 2 kokra domate, 2 speca jeshil, 2 speca të kuq, 2 thelbin hudhër, dhe pak piperizi dhe spec djegës, dhe në fund fare i shtojt dhe majdanozi. Edhe kepë? Vetëm sa duhet të ullet, nuk duhet të marrë ngjyrë. Një kokër qep kemi vëtë? Një kokër qep dhe 2 spec, po, 2 speca. 2 speca jeshil, 2 speca të kuq. I kemi grirë. Po, i kemi grirë. Shpet e shpet, në mënyrë. Sa të ullet, nuk duhet të marrin shumë gjyrë, sa të ullet si nivel. Ndërko, bëj domatet, sepse duhet hedhur domatet. Ja, hoqim bishtat majdanozit. Duhet ja ishnim? Pa tjetër. Po, s'ka problem. Sa jo në fund fare hidhet. Dhe sekreti saj është që duhet për 20 minuta në zjarë shumë të nga dalt. Thjesht do i vëm kapakun. Sa qërëci duke me kështu kur vim në transmitim? Se cila në vëndin e vetë, po të shikoni që bëhet këtu, kur nuk jemi transmitim. Dhe dim pak kryp, na duhet dhe pak piper. Po? Si po të duket gatuash në televizion? Shumë mirë, në fakt unë gatimin e kam pasion, unë gjithmon kam gatuar, pasi... Edhe unë kemi nisë gatuash. Mund të them, shiko se unë me origin jam nga zone Korçës, jam nga Voskopoja, dhe atë lakrorin kemi pasur të parin që nga mëson të mamaja dhe na jep të ato topat e vogla të brumit që mësonim duar, dhe gjithmon kam gatuar. Gatimin e kam shumë qef, tani përpiqem sa më shumë, kur kam kohë, mundojmë sa më shumë. Lakrorin e konsideron ndër pjatat, ndër recetat e shëndetshme? Atëhere, nuk është se përdoj shpesh. Se krenojnë me këtë lakrorin juve? Nuk është se bëj shumë shpesh, por që sa herë kur na shkon mendja, gjithmonë të shoqëruar brënda që tjetë o me spinaq, që me qef me domate, me presh. Po, do e thënë tre gojë lakrorin për mundet dhe tani. I hedhim dhe domaten, ndërkohë. I ka vërdisim, edhe hudrën, e presim në fetat holla. Pra kemi qepën, sa për zbutur, sigurisht me vaj në ullirit, bëtë fjarë për ushim të shëndetëshën, për mirë, nuk kemi vaj ullirit, kemi vaj flora. Mu të gatuhe? Tani, më e shishme, ne po themi kush është edhe më e shëndetëshme dhe më e shishme, po si pas mundësive. Pa, atyre, vazhdojmë. Vaj liri, qepën, 2 loj specash, 1 jeshil dhe 1 kuq, 2 thelbi hudhër, të prerë në feta, dhe 2 domate, që janë, ishin bi 500 gram domate. Dhe piper. Dhe piper. Dashur piper. Piper të zi, apo këshu? Dhe të zi. Po. Po të kemi kopër, kemi kopër. A e shtu, të duhet më kjo, bruna më kemi. Të duhet më kjo? Ja. Dhe si pas dëshqirës, mund të jedhim dhe spec djegës, ata që janë të apasionuar pas pjesë pikante, mund t'i jedhin spec djegës. Unë për vete preferoj me spec djegës, sepse jep dhe shumë shije. Shumë pak. Vetë një spec. Një spec. Një spec djegës. I vogël. I vogël. Nuk është shumë. Nuk është. Pas i kemi 1 kg kalamar, kështu që e kemi prerë jo shumë holqëm, pak më trash. Po, del. Ta qëra? Jo, hitha është si qështë. Me gjithë birë. Po, është hitha. Ja, i hedhim specin. Hedhim dhe kalamarin, dhe i trazojmë. Dhe ndërko, i vëm kapakun dhe duhet në zjarë shumë të nga dalë për 20 minuta. Në që se pëlqenjë që ta kenë dhe ngjyrën pak më të kuqe, mund t'i hedhim dhe pak spec të kuq. Mund t'i hedhim dhe pak të spec. Kemi dhe spec kuq, të dëshërosh mund t'ja hedhim, po mendoj që kemi domatet. Jo, unë preferoj, se me qënë se anë domatet e fresta, unë preferoj thjesht paja hedhur. Dhe thjesht me specin djegës. Mund t'i vendosësh kapakun? Po, pa tjetër dhe kapakun dhe lëm 20 minuta në zjarë. Po, duha t'a ullë pak? Ja, se ullon, ja, një sekundë. Të vetë me në fund që më nga i bëja Bela Shqyqyshu. Më në fund e kam suar. Të ndesë sobë. Mirë, po peshku u poqë? Besoj se po. Se, për ju që jeni zuar pak më vonë, kemi bërë dhe peshkë në sotë.
E kemi kaluar në furë. E kemi fikur furë? Po, këtë majdanozin voçi kur e shtojmë? Fikim, nuk e di, nuk është rëndësi. Ta fikim, majdanozi hidhet në fund fare, para se ta heqim. Çfarë do duhet tani? Pak furrën. Ja se fikim. Po. Dhe ta lëm. Ta lëm në temperaturën që mos na digjen domatet. Kjo sallata duket shumë e shishme, shumë e bukur. Ndërkohë do bëj përpara. Dhe ëmbëlsirën. Po. Me banane. E largojmë këtë. E vendosim. Do zhveshim këtë. Po. Që ta shikojmë. Atëherë do zhveshim, do heqim lëkurën e bananës. Duhet të një. Ti ke vendi jo dit. Një thik. Po, çfarë të duhet Leja? Ja, thik të sjellum. Më jep mua këto, më jep mua këto. Marim thikën tjetër, t'i heqim pak majën. E di si vëm duke tani? Si kur jemi në shtëpi, kemi ftuar na 10 veta për dark, ose për drek. Edhe na... Po mirë, se 4 jemi këtu. Do vinë pas 5 minutash. Edhe jemi përveshme që të bëjmë drekën dhe darkën, se na vjen miqësia. Fiksa shumë. Sigur do vi krushqia, do sfikë, na i ndurri dirë. Tani, po, se unë gatimin e kam me pasion, vjen shumë keq, po duhet ta kishit të marrë parasysh. Kemi bërë dhe palestër. Po, po. Atë e presim bananet. Shikoni me kujdes si po i bëm bananet. Në dysh. Po i pret në dysh, vetëm kaq. Edhe kjo kalon në furrë, Luna? Jo, jo. Po, edhe kjo kalon në furrë. Patjetër, po shumë pak, 10 minuta. Po, ta ndezim furrën. Po. Në çfarë temperature? Ose heqim atëherë 200 gradë dhe pastaj ulim direkt. 200 voçe. Po të kujtojmë që ne 250 gradë kemi maksimumin në furrën tonë, sepse ndryshojmë. Varet si keni te ju në shtëpi, ëh. Sa minuta? 10 minuta. Okej. Okay. Ti e shpriti ato mos i hit se i rregullojmë pastaj. Dhe kjo është menu shumë e thjeshtë, e shpejtë që edhe kur vinë njerëz të cilëve do të shërbesh një ëmbëlsirë me fruta, mund t'ja u bësh shpejt e shpejt. Gjitha i bën për drekën sot. Po. Një drekë e shëndetshme. Ka një atë furën tjetër ta mbyllim? Po, po, e mbyllim dhe lajdëm. E kam fikur. E pash. Më vëntaj e teti për të fikë edhe për të ndesë sobën, më jam mund të. Atëherë. S'ke mm-hmm. Më vënd, kaq. Atëherë do i hedhim sheqer kane. Po. Nga i sheqer i kafë. Sheqer kafë. Kemi kaf. Të firmës të uta këtu. Edhe pastaj, pastaj hedhim kanellën plur. Po, limoni? Në fund fare spërkasim me limon, pasi kemi rrotë. Ta shtrydhim? Jo, s'ka i shtrydhim me dorë. Kaq është. Ka që shumë e thjeshtë, e shpejtë edhe shumë e shishme. Kjo pastaj e shoqëron me akullore, pa. Një kupë akullore dhe lëngu që del nga pjekja, del pak lëngë, në fund fare që del nga limoni se e spërkasim dhe pak karamelizohet. Si karamele, pa. Po si karamele dhe ja hedh. Dhe kanella është shumë e ushqyeshme. Përdoret edhe për dobësimin, si dihet për dobësim. Shoqëruar me ginger, me mjalt. Po, nuk varet nga grupi gjakut? Për shembull, grupi 0, mua më kanë thënë që nuk duhet ta përdore, e kam lexuar. Nuk kam shumë informacion rreth kësaj. Po. Atëherë dhe limon. Por në përgjithësi kanella bën mirë. Po. Bën mirë, por atëherë e spërkasim dhe me limon. U lodhe Bruna? Ja. Na lodhi ne, po vetë. Pse? Pse edhe unë lodova? Jam duke të rësitur, unë jam bërë. Po, e kemi nga efekti i furrës së sotës. Për të pirë një gotë u i fab, unë jam bërë fix. Volti, po t'ja punë unë. Ashtu, ha? Tani direkt. Ja. Tani do na dërësit e ta dela duke na shërbyer. Atëherë spërkatim dhe pak ujë, dhe me pak ujë. Edhe pak ujë. Ja, po e bëjmë gati me ujë. Ja, nga ujë fab. Po, si do e përkasësh? Me dorë? Atëherë, po. Me gotë. Është. Ha, do në një. Po mos doje. Çatë. S'ka problem. Po kemi gota të tjera Bruna pa prerë, pa merë. Shumë pak ujë. Po, që sheqeri karamelizohet akoma dhe më mirë. Ha, se është një çik i trash, sheqeri kaf. Edhe ta vendosim në furrë temperaturën maksimale, ha? Atëherë e ndezim maksimum te 200 dhe pastaj e ulim gradualisht. Okej, dhe ulim gradualisht. Dhe pastaj e fikim në mënyrë të tillë që të zbutet pak. Patjetër. Dhe të nxjerrja të lëngun e karamelit. Edhe ja, thua dom drekun.
Kemi bërë 4 receta. Rekord. Ma ke kaluar. Në një kohë rekord. Nuk përpiqem të ta kaloj, por faktikisht ma ke kaluar. Ju falenderoj për ndihmën. Po po, unë asistencën. Pa ndihmën tonë, s'kishe realizuar dot këtë recetë. Po, patjetër, bashkëpunimi gjithmonë është i mirë, po dhe nxorëm besoj një drek të shishme dhe të shëndetshme. Kush do të shikon sot? Djali pa diskutim fare. Edhe ne e përshëndesim. Faleminderit. E shikoj mami që gatuan kaq mirë. Sepse dhe Masterchef-in e ka parë të gjitha edicionet dhe ka filluar dhe ai ushqimet i merr erë, i shikon, i shijon nga pak. E ka me pasion. Mirë, sa të bëjmë gati ne tryezën që të duket edhe sa më bukur, do të shkëputemi për një publicitet shumë të shkurtër dhe më pas do t'ua servirim të gjitha recetat aq sa janë bërë. Mos u largoni. Ju përshëndesim dhe njerë nga Këndi Kuzhinës, jemi rreshtuar këtu gati për t'ju serviruar drekën që kemi përgatitur sot, kemi për plot 4 receta, të cilat kanë ardhur si sugjerim nga dermatologja jon Brunilda Bardhi, e cila ka ardhur sot të gatuaj, jo vetëm për t'na treguar, su që sta t'i regulloj një qikto, sugjerime shumë të mira për një drekë të shishme, por sidomos të shëndetshme, pra që na ndihmon të ruajmë linja sa më të mirë dhe të kemi një lëkurë të pastër që të shkëlqej, të vezulloj. Tani, këtu kemi peshku, që ta shikonit me njëherë. Kjo tava e bukur që ka dalë këtu, ja ta shikonit. Ja ku i kemi. Pastaj, kemi salatën, në furë është një mbërësirë me banane dhe në sopë është një tigan me kalamare, me perime, që ka një aromë shumë të mirë, po që nuk është gati akoma, do dhe ca kohë që të bëhet edhe sa do që të bëhet. Atëherë, duke qenë se 10 minuta të paktën. I do dhe 10 minuta se nuk... Shumë bukur. Mund të atrazosh njërë, Adela. Po, pa tjetër. Dhe nuk të vendosësh në tavolinë. Pa tjetër. Për ta parë dhe ndërkohë, vendosim prapë në sobë, në mënyrë të tilë deri sa të iki lëngu. Adela, kur trazonë, ato që janë lartë, duhet të zbresin poshtë. Mirë. Ja, sa të atrazojmë, vazhdojmë ju 2 minuta. Sa të atrazojmë një qikëto. Dhe pas taj, para se të nëzirim, vendosim i hedhim dhe majdanozin sipër. Dhe vërtet, jam e ndërgjeshme që të gjitha recetat që kënë gatuar sot, zonja Brunilda, janë vërtet shumë, nuk diskutohet që ja, por shumë të shëndetshme. Falemderit. Ma disi që shumë... është vlerësi ma ishë më tepër nga na jote. Jo, jo. Mund të vlerësoj një dietolog, akoma dhe në mirë. Me gjithë të janë receta që i kanë bërë, në janë në libër gati. Mund gatuaj si që jemi në shpi për dit, por vërtet nuk diskutohet dhe nuk mund të vërehen, përsa i përket anës shëndetësore. Pak si për majdanozin. Kemi dhe bananet që kemi në furë. Ja, po shkët i marë bananet. Nga duhet një drastit. Edhe bananet? Ja, vendosim. Se vendosim që janë pjek, po. Duan dhe pak, po ndërkohën e mund të atregojmë si menu, që... E vendosim këtu për para bananet. Po. Ju lutem s'postoni pak. Po. Që mos të marrë flaku këtu. Po, kujdes, mos të digjesh. Po. Edhe bananja. Që dhe... Kemi gatuar si për fest. Kemi gatuar që dhe po t'i hamë të gjitha nga një qik nga të gjitha, besoj se... Mirë, kjo është për një familje me mbi 3 persona, normal, se s'mu t'i hamë do të tëra. Jo, jo, flasë këshu që dhe nëse do t'marim një porcion peshk, një porcion nga kalamarët, një porcion nga ambërsira, një porcion salat, mendoj që sigur t'i hamë dhe të kartërta nga një porcion, nuk do t'a të projmë. Nëse do t'u ulenim, të hanim, tre copa bërek. Shiko Bruna në ekran, ja se ta shpajte një linda, shiko që dreket mirë ka bërë. Shumë faleminderit. Të lumë shënduart. Të lumë shënduart. Dhe faleminderit për bashkëpunimin. Gjitha janë bërë përveç kalamarve që do t'i vendosim. Jo të duja duart, kështu. Faleminderit. Faleminderit për bashkëpunimin, faleminderit. Se këto tallë këto të nxjerrë kush jo që nga zjarri. Zjarri po. Ja faleminderit. Tallë bësh faleminderit ty. Ja ke kënaqur sot. Kujdes të bishtin kështu. Unë uroj që mos na bën ndonjë aksident. Jo. Unë uroj që gjithë anvisat prej mëngjesit deri tani të na kenë ndjekur në mënyrë që këto receta ti kenë mësuar, ti kenë shënuar e ti gatuajnë nëpër shtëpitë e tyre kur
kurdo që kanë dëshirë dhe sidomos kurdo që kanë miqë sepse janë edhe të bukura. Por në tryez, nëse nuk keni patur mundësinë të na shihni prej fillimit, un po ju kujtoj dhe një herë një mënyrë që ne kemi vënë në dispozicion të gjithë teleshikuesve tan për të gjetur recetat që përgatisim çdo ditë në Vila 24 që përgatit zonja Vjollca dhe të premteve të ftuarit që na vinë në studio. Ja ku shfaqen në balkanue.com, aty keni një rubrikë të veçantë që lexon këndi i kuzhinës, ja ku është voçi me një recetë në dorë aty me foto. Po, ku do të dalin dhe recetat e zonjës? Do dalin dhe recetat e zonjës Brunilda, dermatologja jon e mirë që na dha këshilla shumë të mira për këtë verë të nxehtë dhe duhet t'i kemi parasysh që të kujdesemi për lëkurën, por edhe për linjat trupore. Faleminderit. Faleminderit dhe ju për ftesën. Faleminderit. Faleminderit vëllai. Do të fal. Pse jo, e pranoj. U them herën tjetër kur ta ftojmë Brunon, bëjini gati në shtëpi. Që vetëm janë. Edhe si tregojmë pasaj se si bëm. Faleminderit dhe një herë të dyjave jeni shumë të mira. Na keni dhënë sugjerime shumë të mira dhe na keni kënaqur. Uroj që t'jeni kënaqur dhe ju të nderuar shikues, jemi në fund të këndit të kuzhinës për ditën e sotme. Faleminderit që jeni besnik të këtij programi, sidomos të këndit të kuzhinës së zonjës Vjollca dhe që e ndiqni me besnikëri çdo ditë. Nga kuzhina do t'ju themi mirupafshim tani, po ju mos u largoni nga ekrani sepse ka të tjera hapësira shumë të mira dhe jam e sigurt që do t'ju kënaqin. Tani ka publicitet. Mirupafshim.